Bora Zemane, dhe atë dhe gjara vina ditën e djeshme ishin kryetema e medias rozë. Kjo, pas publikimit të një video, ku dy shashin së bashku. Bora dhe atë dhe u prej kosh për përflitën për një lidhje, dhe kjo video u mërë si kapje matë për të vërtetuar se diçka me styre për ndodhë. Të dy më herët e kanë mohuar një gjithë të tilë. Pas e video u bë virale, nuk kemi pasur ndonjë reagim nga Dheu, por vetë Bora Zemani ka reaguar ditën e sotme. Me që më keni pyetur qoftë në Insta qoftë familjarët dhe duan të sqaroj këtë video. Video e ka pjesë matë është hedhur para dy muajsh në YouTube dhe prapë është komentuar, keq por s'kam dashur të reagoj për çdo lajm që del, por me që qenkarin nxjerr e shitet si e tanishme, po ju them që është bë gjatë turit. Këtu jemi në Shkodër, kur kemi ndalër e gjithë stafi për një drejk. Ndaj, bol me këtë lojme se u bët bajat, ka shkruar Bora Zemani.